A beso ku të bi te kufini ku me kapërcye kufinin Kosovë-Shqipëri. Unë më shkojnë sytë atë ose ku të shkoj me vetë. A bjeshk me thepa. A bjeshkën atje nalt ku jena ra prit me mujin, a beso. Jo bëj me ata në e more djem, a beshe që bjeshkë atje nalt. Katër dëshmur mesin e tyne jam ko atje. Nuk e kem kallaj. Ty shkua beso baki, ne nuk vinë vete, deri së të në Shqipërinë tona ne. E deshta me thonë, tash çfarë pasunie ka Kosova, me trepçe, me uje, me tëna të mirat, me thënë gjithë tëna. Nalësh te Shqipnia, çfarë pasunie, me dete, me tëna, me zeje, me krejt. Bashkimi i dy parve, edhe pjesa e Maqedonisë. Tëna të mirat na e kemë. Na, a diçka do të me konë, numër një, da, na do të me desh njëri tjetrin. Ju me xhelozu, bre, vëlla, je ma i fortë do të me ta dhunë. I fortë ta jep dorën. Kur i ligë 500 vjet, as nuk ta jep hokën, as nuk ta jep dorën. Veç i fortë, i burrë që o burrë, ta zgot dorën. E që to më den pak na do të më hek dhe xhelozia në mes veti. Qa ka lidhje, edhe heq mos me pas atë gjak ose farë fisit ngushtë, veç që je shqiptar, je i Zotit, do të më ta bre dorën. Do të më ta op, se s'kam mujtur ndoshta me mrri si ai. Do të pse me xhelozu, po me thon bravo të ku bre vëlla.